Prindra ma që kuve së ndëruar dhe mirë se u gjejmë me emisionin e parë për këtë cikl të 15, në fakt 14 me rath. Duke marë përësysh faktin se kove të fundit jemi dëshmitarë se shumë qytetarë, shumë pacientë sulmojnë mjekët dhe personelin mjekësor, ne pam të rrugës që mu emisionin e parë, ja kushtojmë mu kësaj teme. Pra, edhim se edhe ditë më parë patëm edhe ca protesta mund t'i quajmë simbolike të mjekëve dhe personelit mjekësor edhe të në gjitha klinikat e vendit, por më gjersisht në këtë temë dhe për ligjin për të drejtat e mjekve dhe personelit mjekësor, dhe me thënë sonte do të keni mundësi të ndëgjoni nga tëftuarit tanë në studio. Shkojmë me prezentimin e tëftuarit të parë, është doktor Asim Musa, zëvendës minister i shëndecis. Mirëser dhe zëvendës minister. Pasaj shkojmë me doktor Ylber Ademin, nën kryetar i Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë dhe njërit edhe përfaqësues i Odës së Mjekëve, dy institucione mjaft të rëndësishme për shëndetësinë. Shkojmë edhe me zonjën Nora Nexhipi, përfaqësuese e Shoqatës së Infermierëve, do theksoja shqiptare, por gjithsesi bashkëpunon edhe me shoqatat e tjera dhe sindikatat e tjera të infermierëve në vendin tonë. Dhe shkojmë me të ftuarin tjetër, zotin Sefedin Aliu, nën kryetar i Sindikatës së Qendrave Klinike të Republikës të Sonë dhe në fakt njerit edhe laborant në kliniken, në spitalin psikiatrik Shkopo. Dërimet e mija, pra. U munduam që bashkërisht të zgjedhim të me të një ekip për të folër në këtë temë. Mendoj se kemi këto katër institucione mjaft të rëndësishme të cilat mund të ndikojnë në gjdo aspekt. Zoti Musa, e di gjendjen në sektorin e shëndetësisë nuk mund të themi se është gjendje ideale, ma dje nëse filloj me notë, nuk dija do e mri notën 3, besoj se nuk do mazini për të madhe, por ja si një kulminacion ose një pak nësirë dhe i dhe diri tek sulmi i mjekve dhe personelit mjekësor në disa spitale, si që është spitali klinikit e Tovës, në Kavadar, po edhe në spitalet e tjera, dhe nuk janë rastet e para. Si do e kishit komentuar ju me gjitha tjeni apo jo? Zëvendës minister në Ministrinë e Shëndetësisë, kështu që mendoj se keni edhe ju komentin e juaj, para se gjithash jeni edhe mjek. Si e përjetoni dhe si e komentoni këtë dhunda i mjekve dhe personelit mjekësor? Çfarë po e shkakton këtë? Mirëmbrëma, përshëndetje edhe për shikuesit e TVM2-shit, programit në gjuhën shqipe. Para se të nisim bisedën dhe të flasim për ndodhit e fundit, do të kemi kujdes edhe termat që përdorit. Unë nuk do të pajtohesha me fjallën dhunë ndaj mjekëve dhe personelit shëndetësor, po me incidentet në disa institucione shëndetësore. Të shokim pasaj mjekët, a e komentoj si dhunë apo incident, regu? Nuk bën dikush dhunë ndaj mjekëve, dhe nuk mund të i përgjysëm gjërat, dhunë ndaj mjekëve, atë do të shojmë kush bën dhunë. Por, është bërë, ka ndodhë incidente në disa institucione, ndaj punojnësve shëndetësor. Ajo që është e veçantë, është që mund të themi që ndoshta koincidencë, por ndoshta jo dhe rasi, që këto incidente ka ndodhë për një kote shkutur, ose mund të themi janë shpështuar të ndë fundit. Dhe për këtë mund flasim, më thonë, arsyet cilet janë. Po, jo të themi që ka një dhunë generale në dhe punojnës për shëndesor dhe... Do i pysim edhe mjekët... Naturisht që nuk... Si ata e përjetojnë? Naturisht që nuk është mirë, edhe si nga pozicionim mjekut që jam edhe vetë mjek kemi qenë në situata të pa favorshme dhe njëherë. Por gjithmonë do të kemi parasysh në punojnës për shëndesor që pacienti ka gjithmonë të drejtë kur është në rolin e pacientit, edhe atërës kur në kushte normale nuk ka të drejt, a i përsërin në qofë se është në pozicion e pacientit ka të drejt, se duhet kuptuar njëriu që ka probleme shëndetësore nuk rezonon për gjëra tjera, atë intereson shëndetit ti, kurse ne të tjeret që jemi në shërbim të ti, duhet të kujdesemi dhe ta mirë kuptojme. Me gjithse dhuna apo këto incidente, si që pëthoni ju, kanë edhe mënyra tjera
të trajtimit, apo jo kemi edhe mënyra tjera të cilat mund të shkrejnë pacientët pa knacin, por atë vazhdojmë edhe me doktor Ademin, përfaqësuesi i Shoqatës së Mjekëve Shqiptarë të Maqedonisë, gjithësisht edhe jo dësë mjekëve. Ishte kjo incident sipas mjekëve apo dhunë, ju lutem? Se kishit edhe protesta, sa do që ishin simbolike. Kështu të shë. Unë do të flasë si mjek edhe dhe të them nga këndë vështrimi. Çdo tendencë e cila dëndë që me forcë të zgjithë problemin, si mbas definicionit për mu është dhunë. Tash, a është incident sporadik i shkaktuar nga një person, ose është incident i shkaktuar nga shumë persona, si grupë, ajo është në lëmin e jurisprudences dhe unë nuk dhe kisha hyrë në këtu. Do në thotë që e të përdorim termin sulm fizik, sulm fizik po? Ose sulm verbal nda një punonësi mjekësor, personelit mjekësor, për mu është e papranueshme. Përsëri dhe të përmendim, s'kemi termin tjetër, të shkush si e kupton terminin dhunë, për mu është kjo dhunë, duhet t'i thuhet stop dhunës. Mjeku është person i shenjtë. Mjeku është personi ku pacienti e kërkon zgjidhjen e problemit të vetë shëndetësor. Normal, për mu është e papranueshme që dikush ta marrë të drejtën e vete, qoftë në mënyrë verbale ose në mënyrë fizike, ta lëndon ose të bëne dëme materiale. Asesi nuk duhet lejohet këtu. Edhe pse ligje ekzistojnë, mirë po ligjet sot nuk implementohen edhe është një problem. Ta shësaj përket durimit, durim kanë edhe këta mjekët, edhe motrat, mirë po durim duhet kënë edhe pacientët. Gjdo mos marveshje, ka mekanizma qërë të cilët mund të realizojnë. Nuk është dora e parë, me njëherë nuk e kryva punën teme, nuk ma shëroj familjarin tem, babën, nënën, me njëherë të tentohet edhe të përcaktohet me dhunë. Nëse dikush është i pakënaqët, normal, ne gjithmonë nuk kemi të drejtë, të gjithë njerëzit nuk janë të drejtë, edukata, familjare, shumë njerë, karakterin e njërë dhe përkanin shumë elemente, sjelljen e ti, dhe më thënë të sjellje është një temë krecisht qeter. Mirë po, punën e vetë mjeku, ose motra e cilja duhet të bënë e bënë bas profesionin, bas protokolleve të cilë ti kemi edhe të përcaktur. Ka dikush është i pakënaqët, edhe tash ndoshta revoltën e vete, se çdo pacient gjithmonë mendon se familjari vetë që ka ardhur aty ka të drejtë dhe ka përparësi që të kontrollohet i pari. Triazhin e bën mjeku. Mjeku vendos kush ka përparësi dhe kush është në gjendje pak më të rëndë. Po është kjo një temë krejtësisht tjetër ku mund të bisedojmë. Në përgjithësi duhet i thuhet stop dhunës. Prandaj do kisha apeluar që edhe qytetarët, edhe pacientët, dhe më thanë, të kenë durim në këta momente, pak me gjakë fëtoci, kur kanë të lashe shëndetësore me familjarët e vetë. Dhe me thanë edhe që dhimi këti emisioni është nderuar të ftuar, që të na i sharoni ato mekanizma të mundshme, se si mund të reagojmë në rastet të saktuara, se jo të gjithë kemi të drejtë. Ju thate edhe, zoti Musa tha një shprehje të mirë, dhe me thanë që më përqejo se pacienti ka të drejtë. Po nga në tjetër, e dim se edhe mjekët ndoshta ka nevoj dhe duhet të mbrohen edhe atë me leqë, po edhe kjo është një qështje për cilën do ndalemi më vonë. Zëti, si Fedin, aktiv në protesta, përfaqësuesi sindikatës, e kështu me radhë, stop dhunës, ishte një protest simbolike. Si do e kishit përshkruar dhe qëfar kërkuat në fakt që pastaj të ndalemi edhe në qështje që e për çka edhe ju kemi ftuar këtu që të gjejmë një zgjidhje ose thjesht për të na sqaruar se si mund në të ardhmen të reagojmë që mos të vinë deri tek këto incidente, sulme fizike apo sido që ti quajmë ato. Ne si organizatë sindikale në shëndetësi patëm kumtesat tona, si udhëheqësi u vëmë në përkrahje në organizatorëve të protestës, ato ishin mjekë të ri dhe specializantë. Edhe pse gjdoherë, për edhe maherët kemi tentu edhe jemi insistu në të jemi pjesëmarrës kreativ në politikat shëndetësore në Maqedoni. Sigurisht se dhuna ose incidentet, si stazë dhe nështë ministrë, në themë dhunë,
se nuk janë vetëm kalojnë atë fazën incidentale, përshkak se si pas disa statistikave që ne i kemi, mbi 15 raste janë, është një rast i cili nuk është do 15 ditën e njëjtë edhe në spitalin psikiatrik në qendrën për mvarësi, ku trajtohen të mvarurit nga droga, kishë një incident. Është një situatë e cila përsëritet edhe ka tendencë të rritjes, ose të paraqitjes dhunës e cila është e papranueshme në çfarë do sfere, jo vetëm në shëndetësi. Këto me siguri se pushteti duhet ndërmarrë, ne e thamë edhe në kumtesë se duhet të rritet siguria në spitale. Do flasim edhe për sigurinë, çfarë sigurie më saktë kërkoni? Më merr mendja që thamë jo, që kërkojmë një rregullshmëri dhe një kushte normale të sigurisë fizike, them. Që se edhe nuk mund të punohet në prezencë policisë non stop. Kur themi të sigurisë, themi të një sigurie normale, larga saj se Maqedonia ka ardhë në asë situatë si kur në vendet afrikane ku me Kalashnikov policia dhe në policë. Në fundit, mantili bardha dhe edhe policia nuk shkojt bashkë, njëna me tjetërë. Janë lëshu punët nga dora, them 20 vjetë të fundit, është një atmosferë cila i ka kontribu kësaj situate, them para të jo që të kritikoj gazetarin ose televizionet, stigmatizimin e shëndetësisë dhe punëtorve shëndetësi në përgjësi. Me këtë them se ne dalim mund nga ato njerës, a i popu, fundit edhe ne, nuk jemi të larga saj që një dit të kërkojmë shërbimin. Jo, definitivisht të dojeni pacient në një apo që të mundi, po. Me gjithat dhuna, ose incidentet që prishin sigurin, që prishin mirqenjen e punëtorve shëndetësor të cilët janë në shërbim të pacientëve, ose generalizimi se e gjithë shëndetësia dhe gjithë punëtorët shëndetësor janë të tilë, e cilët flemë, kemi ne komente tona, që gjatë kohë është bëhë stigmatizimi i kësaj sfere, këto janë si pasoj e një kohë bukur të gjatë edhe duhet ndërpritet sa ma shpejt është ma mirë që të kthehet situatën në binare normale, që të mundmi ne si punëtor në shëndetësi të punojmë në gjendje normale, jo me frikë. Pastaj ti trajtoni pacientet ashtu siç edhe e meritojnë edhe duhet. Po, kur e them këtë çdo herë kam parasysh pacientin se ne jemi për pacientin, nuk jemi për vetë. Definitivisht po. Kjo ishte ajo. Vazhdojmë me Norën, pastaj do kthehemi prapë. Infermieret janë, do me thënë, disin mesët pacientit dhe mjekut. Infermieret shpesh, do me thënë, janë ato që mësë pari kontaktojnë me pacientin. Do shta edhe shpesh edhe ato sulmonë, qoftë mënyrë verbale, qoftë mënyrë, ja kemi raste edhe fizike, kështu me radha. Ashtu si që do e kishit komentuar ju këtë qështje dhe pastaj ndalem i zëtni, Musa, qëfar është ajo që mendoni ju se i gjeneron këto probleme, është dhe me thënë sistemi shëndetësor që po qalon shumë sfera, reformat të cilat akoma s'po realizohen ashtu si që po i paralajmëron ministria me vitet e tëra, jo vetëm tani e kështu me rratë. Nora? Si që thate dhe ju, infermieret janë të parat të cilat balafaqohen me pacientin, që do të thot edhe me problemin. Jemi një urë që lidhim mjekët me pacientin. Kove të fundit u dha një populizm shumë i madh në favor të pacientve, duke janë ashkalu pak obligimet që i kanë ata ndaj punonjësve shëndetësor, dhe hasim me të vërtet në dhunë të shpesht, qoftë ajo psiqike, për fizike mos flasim, po ka pas edhe ajo, ofendime, kanosje, ka metoda me të cilat mund të zgjidhet, unë nuk them që nuk ka lëshime, si në çdo sistem, edhe në shëndetësi, ka edhe njerëz të cilët ndoshta nuk e meritojnë mantilin e bardhë. Megjithatë jam thellë bindur se janë ata shumë të pakët. Normal janë për të gjendet një mekanizëm që të marginalizojnë të tillët, megjithatë pakënaqësit nuk janë për të shprehur me dhunë, duke pasur parasysh se kemi metoda, kemi kutia para çdo reparti, ashtu ku mund të mbushet formulari, kemi njerëz përgjegjës në për repartet, ka motër kryesore, ka kryeshef, pse jo edhe drejtor, po edhe në ministrit mund të lajmërohen ku mund të shprehim pakënaqësitë e tyre.
kjo nuk është se mund të zgjidhen problemet me dhunë, jo që i kam për herë, nuk do kisha thënë që kam për herë të drejtë pacientët, unë si motër jam për herë në kontakt dhe ata... A mund të thoni se çdo herë do të thonë mjeku është drejtë, ose infermiera? Se nëse ne nuk kemi përfaqësues të shumtën e rasteve shoqatave të pacientëve dhe më merr mendja se edhe ata i kanë kritikat në adresë të mjekëve. Tani nuk mund të fusim gjithë në një test, po jo çdo herë mjeku mund të jetë engjëll ose motra. Unë jam sigurt se ne çdo herë e shohim njeriu që ka prioritet. Pa marr parasysh nëse dikush ka termin në të njëjtën kohë dhe vjen një rast urgjent si unë që punoj në sektorin sekundar, domethënë janë në anestezi, në kirurgji, asnjëherë nuk do të kishim lënë një pacient i cili është kritik të presi, dhe kundër të ajë që është në termin duhet të ketë mirë kuptim se ajë që është ma kritik ka për pasi. Dhe ti Musa, vazhdojnë, po. Po edhe një, dhe të jemi më të qartë. Rek. Gjdo herë ka pacientit drejtë, dhere në momentin dhere sa s'ka ngritë dorë. Dhere aty ka drejtë gjithmonë. Të drejtën edhe unë jam me këtë qështje, asë më të tepër. Po, tani, pikërisht, dhe më thonë, e ceku pak më pa. Prandaj edhe e thash edhe në fillim, nuk është një dhunë sistematike që dikush një palë ushtron dhe palës tjetër, dhe është mirë mos e definim në këtë mënyrë, pra pacientën në një anë dhe mjekët në anën tjetër. Nuk në ka sulmu pacientën në mjekëve, nuk ushtrim pacientët dhunë dhe mjekëve, dhe kundër ta. Nuk kërkojmë një drejta nga pacientë, ose pacientë kanë shumë drejta dhe në kanë marrë ne, jo. Ne dhe pacientë kemi një vend ku takohemi, dhe aty balafaqohemi, është tjetër kush prodhus, më thënë, dhe inicius i raporteve tila që ndonjëherë shkojnë deri në dhunë, është pra sistemi shëndetësor, pra sistemi shëndetësor. A i satanizim i mjekve me vite, me dekada, më thënë, që mjekët nga mediumet e ndryshme, që mjekët janë të korruptuar, që mjekët në ambulancë që ju kujtojt në para disa vitës të kishtë e reklamë, ku mjekët lunë karta në... Po ndodhe në datë të gjërat, jemi tani nga anaj pacientve, këndë shumë pacientve. Ju lutëm, ajo simbolizon mjekën, ti nëzirë njërin duke punu dhe tjetërin duke lutëra. Po nuk është ajo raport. Më të kështë qindra mjekë, mjera mjekë tjerë që punojnë dhe kënë dikën që lunë kartë dhe ti tani vjen i nëzjerë në mëritë të barabartë të to dhe ke në opinion të qytetartë kërion atë ndjenjen. Se ja që farë bëjnë jetë. Dikush është ismun, unë jam ismun dhe edhe dikush është lunë. Kështë një satanizim. Qëfar për i gjenë rëmë këto probleme? Po pra, po që pa, pikërish kjo. Nga nga tjetër edhe aj satanizimi, më thënë i mbështetja për murin, duke i sulmuar mjek në format ndryshme, sistemi i më pashëm, pushteti i më pashëm, më thënë, në shëndetësi, i shojt dhere aty sa që i mbështetje dhe për muri, më thënë, dhe i bërë definicionin, më thënë, muri i turpit për mjekët e bënë ato, thënë. Gjithë kjo kryon në opinion atë përshtypjen, e cilat shtresohet në vetdije. Dhe tash nga nga tjetër. Nga nga tjetër, ajo a merë menja, ju lukë të vetën pak. Pak në cia e mjekëve, do me thënë, rogat e ulta, kushtet në cilat punojnë, i gjeneron edhe më lefin do njerë të mjekët të silet jo mirë ndaj një pacienti. Me stres, me nervos, për shemë, me sjedje të palakmushme që nuk i tako një mjeku, nga se mjeku duhet të pranon në pacientin me busqeshe pavarësisht, se qëfar të lashe ka në të smëri. A ndoshta ak? Si ka faj pacientin mjeku që se ka rogën e mirë. Nuk po mbaja nëre pacientve, po jam mesin e pacientve dhe mjekve. Êshtë realitet në fakt, nuk ka faj pacientin që se unë kam rogën, ose sistemi nuk më qmonë punën ti ma qa duhet, nuk ka faj pacientin që se unë kam problemet e mija familjare. Nuk ka faj pacientin që se kushtet ku punoj unë s'janë në regullë. Ajo ka problemet e veta. Por që si nuk duhet të dorë duhet fizike pacientit. Nuk gudzoj atë gjendje temen të manifestoj, të shprejh, do më thonë, me arogancën dhe pacientit, me mos shërbim, do më thonë, me sjelje jotë mirë. Por, të themi edhe njerë, është problemi ishtë shtresuar me vite, tashi është aktualizuar, tani është aktualizuar me rritjen, stimulimin e pagave, dhe tani shqyqoni, ti gjithmonë ke silmuar dikën, dhe tani po atë që ke silmuar, tani i arritë rrugën e stimulon, dhe kjo ndërve dhe përseri kryon atë
urrejtin atë antipatin dhe njëtit, dhe në këtë mënyrë unë e sqaroj këto sunë me këto incidente. Përveç rritjes së pagave, mendoni se gjithë shka tjetër funksionon? Jo, absolutisht. Keni edhe disa qështje tjera, disa reforma cilat e ende nuk përbatohen? Në radhë parë duhet disiplinë në punë. Unë nuk them që punojnë që të shëndetësot, nga në atyre e krymë punën gjithmonë si duhet dhe në rejo. Absolutisht. Duhet në ratë parë të vendosin disiplinë në punë, disiplinë në punë, efektimi i orarit të punës, respektimi i prioriteteve, si shta doktori, dhe më thëmë, me ruajtu dhe me i dhëmë për parësia ati që duhet, dhe me i shërbi se cilin në kohë, dhe natyrisht që atërës, ajo do të reflektoj edhe të palat tjetër. Kështu, ne do i lëshojmë për ca minuta linja telefonike dhe ata që po na ndjekin, do shta ka ndo një qytetar, ndo një pacient që mund të shfrytëzon të drejten për të u paraqitur, ndo një vërejtje, ndo një këshir, ndo një pyetje në adresë të tëftuarve tam, por me qenë se koha është limituar për këtë emision dhe i kemi 4 bashkëbisedues, do të thotë se do duhet të pyet një shkurt, qartë dhe të kemi mundësi që pastaj të trajtojmë spaku ato tema për cilat mendojmë se kemi hapsirë dhe ko. Shkojmë derisa presim telefonat me çështjen e kërkesave të juaja dhe eventualisht ta mendoni se me këto greva qoftë simbolike, qoftë greva masovike do e zgjidhni një çështje, ose si ju mendoni se mund zgjidhet kjo çështje që të mos sulmohen fizikisht mjekët dhe personeli mjekësor, që pastaj ndalim edhe tek ligjit të cilin ju me vite të tëra po e kërkoni si mjekë për të mbrojtur, do me thënë, të keni të drejta, do me thënë, e juaja. Se ju thatë se pacienti ka drejt, po nuk e disa, e dini se mjekët gjatë gjithë kohës ankohen se pacienti ka të drejt edhe me ligjë, për derisa ne nuk kemi kur farë të drejtash. Po, po si duke të kemi telefonat, shkojmë... Po, nuk në ka fajë pacienti për sëri, që se në s'kemi të drejtat. Të shofim kush po paracitë, alo? Alo, urnoni. Urnoni, ju lutem? Pitetohe paracitë. Po, ju lutem, urnoni, shkurt. Për mjekët, më të shtesh dhe mjekët nuk ka kërkund. Një, e dita me korupcionin në thonë, e treta, qëllon kush t'i ape për t'i sose punë, në murën në qa, për duhet që degi ma shumë të shpratima për të thujse. Ja kontrolohen këtë dializë që në mjekët me sëri. Oke, dhe gjuam dhe me thënë problemin e juve, të shofim shkurtimisht. Do ju ndërprej, ju vetëm se për qështje po ma mërmenja se duke mi shikues jetër korupcioni, u... Ja kështu vetëm disa fjalë. Fillim ishte thash... Pyetje, pyetje, le shtenë jo konstatime, dhe më thëmë për pyetje. Fillim ishte thash, jo, jo, kjo është ajo që edhe une ceka herë më parë. Stigmatizimi një kohës gjatë se kujdestar, fajtori kujdestar në shëqërin tonë janë mëntilët e parë. Edhe kur ajo kulminon kësi mënyre, i themi në që është dhunë, apo i themi që janë incidentë. Personalisht, duke marë parasysh si ku shkojnë gjërat në shëndetësitën, unë presë edhe më tepër të zmëllohet. Si ta këthejmë besimit e mjë e besimit? Ndalja duhet edhe opinioni, edhe gazetat, edhe populli, edhe njerëzit, edhe qytetarët, edhe pacientët, gjithë shoqëria të dinë se me dhunë asgjë nuk arrijet. Mos në dëshkushmëria e punëve kriminogjene, po edhe korupcionit, që kemi pas në të kaluarë, dakord jam me konstatimin që e thate edhe shikusi këto. Mirë po, gabojnë në atë moment kur vetëm e deklarojnë. Nuk mund të gjithë që bajnë mëntimet bardë edhe që punojnë me mjekë, të jenë të kurtuar. Të futën në një thesë, definitivisht. Unë, sinqerisht e them, bitë rëdhët e kusur vjetë punojnë në shëndetësi, kam vanë se s'kam marë. Edhe ka shumë të tilë që jenë. Mirë po, për atë, nuk them ne jemi nga i popull, nuk them që nuk ka. Mirë po, kur ka sistem, kur funksionon sistemi, ku ka ndëshkushmëri, ligji, gjyqi, nuk mund të stigmatizohen, po që se shkojmë në atë, se të gjithë janë një loj atëherë, ne si pas më punë të mirë shëndetësia, shumë këqë. Edhe dhuna nuk mund të arsjetohet, dhuna fizike nuk arsjetohet nga kjo gjendje ose dhe përmisimi cilësisë të shërbimeve në shëndetësia. Jo, rasisht ishte, do me thënë, edhe po realizohet kjo emision që të ndëgjojmë këndvështrimet e se cilis e ju më veç po e dini se qëfar po flasin pacientët, qëfar po flasin mjekët, por ja keni mundësi, do me thënë, ti këshiloni të flitni me shikuesit. E edhe një linje telefonike se minutat po ikin, alo? Shkurt, ju lutem edhe pyetje konkrete. Alo?
Alo. Nëse jeni në linje, urdhroni se po na ikin minutat. Si duket kjo linje nuk do të realizohet. Urdhno zoti Musa. Po pra, ja, kishim tani një përgjysim gjërave nga pala tjetër, nga pacient. Por aty në u lejohet për përsëritëm, do të thonë u lejohet të përgjysojnë gjërat përderisa edhe ne i përgjysojmë. E ne themi vetë dhunë ndaj mjekëve. Absolutisht jo. A te mjekët po e thonë? Jo me dilmet, jo gazetarët po. Incidentet, ndaj punojnë se shëndetësorë në kohën e fundit më të shpeshtuara. Jo dhunë ndaj mjekëve. Nuk në kësë, kjo është përgjësimi gjërave. Ashtu si përgjësoj edhe shikut e shikut. Aju ka drejt, ka drejt. Ka fenomenet tida, ka korupcion, ka sjeli jo të mirë. Ne i lëshuam linja telefonike për të dëgjuar edhe vërejqet, këshillat, pse jo edhe pyetjet e shikuesve. Shohim se çfarë pyetje na pret tani, ju lutem. Alo. Alo, më ndoma. Mirë brëma, urdhroni. Po, jam të e përsjel këtë programin e këtë mjekve këtu që folin. Po, urdhroni. Vetëm të është të më lidit direkta, mundan ajo? Po, jeni direkt, vetëm ju lutem, parashtroni pyetje, apo çfarë keni të thoni? Po, dhe se vetëm që them mungon kultura. Kultura e kujt, pacientve, apo mjekve? Së ndëruar mi mama. Urdroni ju lutem, jeni drejt për drejt. Parashtroni pyetje. Po, dhe se vetëm që them mungon kultura e të dikpalve. Falem dirit. Ja kemi edhe një... Po, pyetje një tregoj, vetëm një tregoj. Mungon kulturë e të dipalve. Falim derit për paracitjen. Cili do vazhdojnë? Kemi edhe një segment tjetër, Jaku. Një është si pas këti shikuesi del që kemi të bëjmë me një. Në më tëmë veç reakcioni i pacientive është evident. Ju e keni rastin këtu si tregoni situata, dhe më thënë ditë në bas dite, dhe më thënë për mu, dhe më thënë elektrizohet. Gjithësi urgjentisht të duhet dindën mehanizma, më ma mërmendja se tash nësë institucione, duke njësë bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, oda e mjekve, edhepse kontaktet veç i njësën të i bëjmë, shëqatat, shëqatat e mjekve Shqiptarë, shëqatat e mjekve Maqedonë, dhe gjithë organizatat tjera, shëndetësore, qoftë edhe organizatat gjo qeveritare, po dhe shoqatat e pacientve, pse jo? Pacientve, po, duhet tullim edhe gjindit një zgjidhje. Bu ma mërmendje se gjenerimi ka pas revolt për herë edhe para 10 vjetë edhe para 15 vjetë. Mirë, po, sikur tendenca e rritjes së kësaj pune erdi me momentin e paraqitjes të një ligji i cili quështë ligji për të drejtat e pacientve. Askush nuk është kundër. E na i sharoni këtë, do me thënë po. Mirë, po, ato të drejta të cilët u ipen, pak i keq kuptum pacientit. Reklamimet të cilet bohesh nga anë e ish ministris, me loj-loj plakatash para ordinancave, e drejta, ka drejtat, ka drejtat, ka drejtat, je i detyru, do më thënë, tja përshkrysh së mundjen, qëfar diagnostifikimi, qëfar metodash dhe të përdorish, tja sjarës patologjin e së mundis, qëfar dhe të ndërmarish, qëfar operacioni dhe t'i përsh, me gjithë detali, dhe më thënë, fillum, ne të ngushtohemi, dhe më thënë, edhe t'i gërkojmë pacienti, veç filloj t'i mësën, edhe fillum të dhe, dy, sistemi, termin, unë thash, dakord isha, sistemi është shumë i mirë. Sistemi është mirë se në barë botën e shkiduar funksionon të rminim, ju lutem, po. Mirë po, nuk mundemi të shofim në sistem vetëm në suazat e shkupit. Do të shofim, në më thënë, kemi vende rurale, kemi vende me fshatra, kemi vende me shumë pak banor, ku nuk mund të shfridzone atë. Është pak rëndë, do të kalone kohë, dhe më thënë, diri sa aj sistem komplet të funksionoj si që duhet dhe pacienti ta kuptone, se si që punon. Vetëm edhe këtë dhe pandan kësaj, me munges, dirisa një egziston ligji për drejtat e pacientëve, neve në mungon të ligji për veprimtarin mjekësore. Ja, ku e kemi këto, dhe me thënë, të shofim se qëfar Ministria Shëndetësis do thot për ligjin edhe ku jemi, është e vërtet që me vitet e tëra. Do të njësë mund se ligjin propozus, dhe me thënë, dhe tjetë Ministria, ne si otë e pregaditëm. Dy vjetë e gjysë, unumë.
Ja, do presim përgjigje, po vetëm edhe një telefonat, ta inkuadrojmë edhe këtë shikues, pastaj besoj se edhe shikuesit do na kuptojnë se nuk mundemi t'i lëshojmë gjithë ato telefonata, për shkak se kemi këtu 4 persona dhe 4 institucione, apo jo shëndetësore. Alo, mirë mbrëma. Alo, mirë mbrëma. Përshëndetje, urdhroni. Kishim shumë mire pat profesori Sefedini Mjeku për psihiatrin që është të spitalin në Bardot. Me të vërtet nuk ka higjen, nuk ka do ushqimet mira, a shumë mire pat që pa tjetër ministrijat mare shumë do merka se nuk ka regull me do gjonet pasër ti. Nuk ka kur gjon, bod i në të zhalit ne si pacient ati, nuk ka kur gjon në regull. Besoj se kuptuam edhe komentin dhe vërejtjen e këtij shikuesi. Ja, unë them vazhdoj. Vetëm pak. Ju lutem, besoj regji pa linja telefonike jo për diçka tjetër, po minutat po ikin, ne duam ta trajtojmë këtë çështje për të parë se çfarë edhe mjekët thonë këtë, po edhe nga Ministria e Shëndetësisë ose Vendes Ministri i Shëndetësisë se çfarë masazh do të merren që të kthehet besimi dhe respekti pacient-mjek, nga se them drejtën çdo lutje shkon pas Zotit mjeku na shpëton jetën dhe nuk është në rregull, domethënë të mos respektohet mantili bardh, por nga ana tjetër edhe mantil bardhët duhet të respektojnë pacientin dhe këtu nuk po funksionon diçka. Prandaj shohim këto minuta të trajtojmë të gjithë ndonjë zgjidhje. Apostrofohet spitali psikiatrik nga dhun vi, ne ndajmë fatin e gjithë shëndetësisë. Gjendja socioekonomike në Maqedoni është e tillë. Të njëjtën gjë mund të thotë edhe për spitale të tjera. Shëndetësia është një gjë e shtrejtë e cila kërkon të mira materiale, menaxhimi si bëhet sa bëhet, ne ministritë dhe organet edhe pushtetin shëndetësor si sindikat nuk e bëjmë përzgjedhjen e bën populli në zgjedhje të lira. Ne si sindikat reagojmë edhe çdo herë tendenca jonë që është që të ngrihet cilësia edhe ekonomike, edhe socioekonomike e punëtorëve në shëndetësi, po edhe shërbimet cilësore. Mirë po, të gjitha këto mangësitë që paraqiten, sidomos dhuna dhe incidentet, nuk janë rrugdalja. Ju edhe e thatë si të dalim nga kjo situatë. Okay. Mendoj se një kohë shumë të gjatë, e cek edhe në fillim, stigmatizimi ose shëndrimi i shëndetësisë si sfere jetës për ruajtjen e paqes sociale në shtet, edhe ajo kaloi në një stigmatizim shumë të madh, sikur shëndetësia dhe punëtorët në shëndetësi janë fajtorë për gjithçka. Duhet të jenë më të përgjithshëm edhe pushteti shëndetësor me projekte të cilët ja mundson edhe ligji, edhe pushteti. Duhet të kemi përgjithësi edhe ne më të madhe në shëndetësi që punojmë, po edhe si sindikat. Përgjithësia duhet të jetë edhe atyre që ndalen para tastaturës të kompjutorëve dhe shkruajnë çfarë t'ju vi, se një shtet, një shoqëri e cila nuk ka shëndetësi të mirë të organizuar, nuk e thejmë në kanë thonë tjerët, nuk e shkruhet mirë. Do të thotë një aktivitet më i gjerë, në e di, besoj se jemi në kontakt, se edhe oda e mjekve, edhe oda e punëtorëve në shëndetësi, edhe asociacionet të ndryshme të shëndetësis, po edhe ne si sindikat, në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësis, po edhe organizatat qytetare, opinionit, televizionet, të kenë një kahje më pozitive, jo stigmatizuse ndaj shëndetësis, edhe mendoj se mund të kthejmë situatën në binar normal, edhe të japim ato shërbime që kemi edhe punëtor shëndetësor. Që të kemi dy palë të kënaqur, po edhe pacient të kënaqur. Në qoftë se punëtorët në shëndetësi nuk janë të kënaqur, vështirë që të kemi pacient të kënaqur. Vetëm këtë duhet ta them si rast, deshta që ta lëm. Jo që ka lidhje me temën, mirë po, ne si Maqedoni e Veriut, ndodhemi sa i përket standardit socioekonomik të punëtorëve në shëndetësi në vendin e fundit, të ardhurat personale në Maqedoni janë më të ulta në rajon.
Ja, do i kemi 5% sa do jeni finaqë nuk e di. Shteti ban lëvizje, mirë po nuk janë të mjaftushme dhe se ne kapim hapin e asaj. A me dorinë se e keni atë pak të cilin e kërkoni, nuk do... Ne kemi familje, se mund vetëm një segment socioekonomik i cili po të tjenë nga rkona gjana tjera. Do i keni këtë përgjigjen e zotriut, dirisa vetëm të dëgjojmë Norën si do e dalim nga kjo situatë, si do e këtheni besimin e pacienteve të mjeku, po edhe pse mos temi si... Sdi edhe si qprejë më veç, si do duhet një pacient si dhe da jush që të kemi një funksionim të mirë, fillë të do me thonë, edhe të jarini qëllimin ju, të kryeni detyren e juaj, pacientit tje knaqën nga se edhe për qefi askush nuk shkon të mjeku, nëse nuk gaboj, apo jo? Gjese si se është ashtu, normal se ata të gjithë që vinë me nga një halë dhe se cili mendon se halë atit është më i rëndë se i gjdo kujt tjetri, unë mendoj se duhet të regulohen pak edhe kushtet, se dim në sa kushte punojmë, të ketë edhe punësime, nga që të ashti jemi duke parë sa mjeke dhe sa motra janë të ikur për shteti dhe duhet të bëhen punësime, mos jetë vetëm ajo si marketing politik, po të ketë punësime sa herë që do mungojnë kuadra, që të mund të shërbehen ndoshta në kohë dhe të regulohet në kuptim në kohë të shërbim pacientët të kenë kushte më të mira për të pas ata duhet kemi neve në fillimisht dhe Këti Musa, dëgjuat shikuesit dëgjuat përfaqësuesit të shoqatave të ndryshme të mjekve s'kam këtu vend për pyetje si t'ja dalim kësaj dhe qëfar po bëni që ta përmisoni gjendjen si ministri nga se gjithë qka po bërë të ke fundit edhe nga ju se gërshërët ministria i ka, qeveria jo, nuk është gjithë gjendje nga ministria po ja, si pas me e kuqen dhe zgjeda. Pra gjithmon, situatën mund të shëndrën në favor, gjithësish në binarë të mirë, ato që mund të bëjnë këtë janë punojshin shëndetësorë dhe institucione shëndetësore. Nuk bëm pjesë të pacientët, përseri s'kanë pjesë. Po i arsvetoni, nuk e gjatë gjithë kohës atë pacientët. Jo, ligjo. Me qofse, po unë jam mjek vetë, dhe do të mbëroj dhe mbëroj rrath parë vetë vetën, por në këtë rast nuk kanë fare pacient. Janë raportet, në më thonë, shoqërore, në shoqërit tila, që prodhojnë gjërat tila. Ne e cekëm pak me parë ku është gjeneza e këtyre. Por tani të flasim ku është si që nërë zidhja. Rath, parë duhet fillojnë prejte vetë vetëja. Punojnë si shëndetësorë, mjeku, infermierja, dhe punojnë si të tjerë. Duhet të respektojnë kodin, e sjeles para se gjithës. Vetimin e Hipokratit, po. Fjallë avjen, unë, ku thashtë që pacienti ka dhe gjithmonë, sepse aji ka probleme shëndetësore, dhe aji që ka probleme shëndetësore nuk shek gjera tjera. Këndu da kemi parasur gjithmonë. Fjallë avjen, neve si punojnë shëndetësore, mund të jemi në ko pushimi. Pushimi dhe aty jemi duke ngërën në qka, duke të regu dikush një bised, dhe qeshim aty. Dhe kalonë aty për rethë në Ne nuk e kemi faj, fjalla vjena ti që në thonë është i smurë. Po aju kërë gënë parë vetën e vetë dhe në shekë ne, në thonë që aju ka halë dhe pretë për ta shërbyrë, ne qeshim, në thonë, naturisht që edhe pse të dy palë nuk janë fajtonë, në thonë, pacienti nuk ndihet mirë. Në kjo është e kodeks që duhet kemi kujdes në edhe, që kryonë raporte, jo mira. Pas të mësë respektimi i orarit, sjela mënyrë arogante, si kur ne jemi në pozicion në bia to, dhe ne shërbëjmë ato, ne kur dumi, jo kur dona ju. Duke pasur parasysh që aji, përse i ka probleme me shëndetin, kemi gjerat tila, pra duhet t'i korrigjojmë gjerat prej këtu, pas taj, më thonë, edhe institucionet shëndetësore, duke përmisuar kushtet. A, keni fillua, jeni duke i përmisu, shfar jeni duke bërë? Po, po. Se vetë të mjekët nuk kanë më ndërim. Po, të ndërë të një folat më për... Pacientët. Për mjekët, në më thënë raportin. Aty, po të ndërë, për institucionit shëndetësore. është fakt që këto 2-3 vitet e fundit ka një ngritje të të ardhurave të mjekët. Unë jam mjekë vetë, edhe për para 5 vitesh e di sa ishin të ardhurat e mija, po e di edhe sot sa janë të ardhurat e kolegut, jemi një specializim, kemi një profesion dhe mund të dëshmoj. Po parafërsisht ka një ndryshim, mos tem që 100%, po dikun këtë 80%. Para 5 vitesh,
të ardhurat e mia pa marrë parasysh, a ishin rrok baza, a me kudestaria, a me punështesë. Po të ardhurat që ishin në kontën tim, fjalla vjen, unë të ishin këtë 35-20.000 dinarë. Kurse le të tregoj, sot, doktori, me kudestarit, me punështesë, me rritjen e koeficientit, me rritjen e rrokës, le të tregoj, më thonë, a merë 20, apo e kalon 60, në vjen ke 70, 70.000 dinara. Po, parafrasisht, nuk ka nevojë të tregoj sakt, po, ka një, parafrasisht, një dyfishim, ka një ngritje të konsiderueshme, e cila, përsëri edhe një them, e cila nuk është pa impakt në struktura tjera në shoqëria. Se ka shoqëria edhe struktura tjera, edhe në kuadrë të shëndetësis ka punëtor tjera, cilët nuk ndjenë rehat kur fjallat vjen u rritën ngrien rogat vetëm mjekve. Edhe infermierë të kërë. Ka e punojnë së tjerë shëndesor, në laborantë. Që duhet, edhe u takon edhe atyre, po më përrasim. Po ka edhe administratë. Teresa është e lidhur, pura. Po ka edhe administratë. Po ka edhe administratë tjetër, jashtë institucionet shëndesore, cilët dhe po ashtu kanë nevojë të ngritë. Po do të gjitha këto do të bërë me i kujdes, në që të reflektojnë në rreth. Kjo është njëra nga masat cilat merën. Pas ta kemi dukshëm një stimulim edhe të mjekve të cilet janë në specializim. Kemi konfinansim të tyre. Shteti mbulon një pjesë të hargjinve të tyre mujore, me 26.000 dinarë. Mbi 320 specializante shfrytëzojnë këtë drejt. Edhe specializante të cilet fillojnë tani specializimin, po ashtu do të akëzojnë këtë drejt. Kushtet në cilat punojnë urdhënorë. Vetëm pak. Edhe për kushtet. Urdhënorë se jemi shumë shpejt ikin minutat. Mund të debatoni direkt. Me fakte, lutem. Asnjëherë institucionet shëndetësore nuk kanë pas buxhet më të mirë se së këto 2-3 vitet e fundit. Është tjetër si i menaxhojmë ne. Por asnjëherë mjeku po qesh në respekt ndaj jush, urdhënorë. Ju lutem, ne në mjekësi që punojmë, po ne kam edhe si obligim në si nën kryetare sindikate shëndetësisë në Maqedoni, qendrat klinike, shpesh herë përdorim pushteti javë i nderuar i zotit zëvendës ministër këto, të rritin punët që nuk janë. Rritja, se nuk është edhe e temë, sot që bisedojmë këtu, mërëpër nuk mund të nashkaloj të theme edhe anën tjetër. Rroga ka levizën, të ardhurat kanë levizë, aqë sa kanë levizë, nuk kanë levizë sa duhet. Apa. Levizja është aqë minimale. Nuk jatë me fushme, absolutisht jatë me fushme, por që ka... Atëherë, a është Ministria Shëndetësisë si pushtet në shëndetësia është qëtësuar se asë njëherë, si më parë, egzodi mjekve dhe punëtorve mjekësore, sot është maj masë e ku se gjysa e Maqedonisë është pa anesteziolog, se më tepër se gjysa e Maqedonisë është pa shërbime ginekologjike, dhe se tani e patëm ne mbyllën e dyre parteve në spitalin të qëtëtori për shkak mungesës të motrave medicinale. Rrogën që ju thoni që është rrit të themi motrat medicinale, punëtorët shëndetësor, kanë marë te kujdestarit një kuti cigare, dy kuti cigare ma tepër. Ja, ja. Lutem, një motër medicinale për shërbimin në punën në natës, merë 200 denar dhe në 300 denar në natë. Realisht është ajo. Mandejat, po ashtu, mandejat e punon. Ajo nuk logaritet në rogën basë. I drejtoni mjekut, i merë 60 denar, së shëvërteta e punon atë punaj. Një gjo, unë ne flasim për rritjen e rrogave, keni një 10% shë, mërena këtire dhe një 5%. Unë nuk thashtë ja falë, ministeria ti. Nuk thashtë ja falë, unë thashtë ka ngritje. A e merë me orar punët regull, a e merë me punë nate, a e merë me kudestari, a me punë shtes, ajo është tjetër punë, në kontën e ti. I marrin ato që punojnë, ato që kujdesarojnë, nuk i marrin ato që punojnë punë të regullë, shtator, tetor. Po normalisht, nuk i marrin njësoj, absolutisht pa. Po së nuk marrin njësoj, si aqë punon, se aqës punon. Keni punua dhe shtator, dhe keni kujdesarojnë. Ma se logaritni në bazën e të marrurave në kujdesarinë. E punon të? Kje keni një anestezolog që sot të arrinë edhe 60.000, nuk e mërë të natën punon. Po nuk e mërë të zëtë një
vetëm pak edhe ta rrëmbulla kësaj. Ose sa është ai rrok për cilën ju mendoni se në inspektoratin shëndetësor ku kërkoheshin 4 mjek me të gjitha ato 8 orëshëm thash, neto rroga është 20.150 denarë. Ju pyes haptas edhe si sindikat edhe si punëtor shëndetësor. Ashtu do t'i mbajmë mjekët në mastikin nga Maqedonia dhe ashtu do t'i mbajmë motrat nga Maqedonia me 14.000 dinar në rrog bazë. Cili? Motra medicinale. Neto rroga e motrës medicinale është 14, mësëm ka për fjallë dhe të shërë. Zire dokumenti. Në ta logaritë shka zirë jesash. Ju lutëm të flisni me fakte. Me fakte. Dhe këtë që ku përdojnë numër unë, në gjë, po në zirëni, cila motër e ka rrogën 14.000. Ja ju thënë. Merë një konkurset që ju kini publikuar. Jo, mësë nuk kënë një gjohë, rogën nuk e qakëten konkurset. Ka norma, ka marveshje kolektive. Ato janë fakte. Konkursi i fundit në inspektoratin shëndetësor. Zonë, sa e keni... Jo, sa e kam rritë. Se jam e diplomuar, jam e shkollë të lartë, rogën basë e kam dikund 23-4.000. 23-4.000. Ta adhurat tua të përgjithshme. Po nëse jam edhe përgjegjëse repartit. Tutëm, po. Jo, leja të punojnë anestezia ta janë. Jo, zoti, pa ta hyn, atë janë para edhe hyn në punë. Po, ama ai punoi, mirë ta. Po normalisht, jo, jo që merr pa punë, se s'i merr kush, askush pa punë. Të ardhurat tuaja gjatë orarit të punës, pra afërsisht 24.000 flas me shkollë të lartë. 24.000 infermierë diplomuar. Po. Po të ardhurat të përgjithshme me kujdestari me gjithë, deri ku shkon? Po unë nuk kujdestaroj, kam orë të tepërta për shkak se jemi pak si anestetiçar, ne un jam teknike anestezie, kurse me rrogën shkon ditë 7-8000 ashtu? Po shkon, po gjithë natën jam në punë, edhe pa fat të nesër më vazhdoj. Po pra, të paguhet puna të cila më përpara s'është paguar. Lutëm tani. Doktor, 180 denar është ora. Lutëm. Nuk është rregull. S'është, nuk është sa duhet, po tregom tani para 5 vjeç. A merrshe 18.000 apo 28.000 si sot? Jo, kuptohet, ka një rritje, megjithatë nuk është e mjaftueshme absolutisht. Absolutisht jam dakord shumë. A do vazhdoni edhe më të qetë rrisni rrogat e mjekëve dhe motrave, se më duket që i keni paralajmëruar. Jo, jo që do vazhdojmë, por ne kërkojmë për këtyre grevistëve le të kërkojnë ato, pa ato kërkojnë ne u arrisim. Të ketë rritje dhe të ketë punësime. Jo, pra, jeni korrekt. Jo, po ku kreni kërkuar? Çfarë duhet të bëjmë ne? Po, po çose jemi? Çfarë duhet të bëjmë ne? Hajde, bëj të kërkoni. Ka ne fillojmë. Po, ti ke shpejtuar në rast. Po, ne ka rritur. Po, ne kishim grev. Jo, do jeni kënaqur. Jo, grev. Që çndroni këtu. Greva ishte 2010 dhe u dha çau. Publikisht, publikisht na thërisni që të grev, që të bëjmë grev, të kapim atë të bëjmë. Po, dorën vonë, që të rritë rrobat, që dikush të vetë sot, që shkon ngadalë. Si shkojnë ambis. Dëgjoj, nëse mendoni që të bëni grev, po. Sa është ashtu. Tregoni, të kërkoni. Po për edhe parë në historinë e shëndetës. Ma kjo është shumë interesant. Ullën e në ministrit të shifë një kërkesat tona. Ne i kemi ba me elaborime, me krejt, me elaborime financiarët. Kërkesat kanë gjithë institucionet. Kërkesat të shumë në shumë dhe. Në ekonomi, në administrat tjetër kanë kërkesat, normalisht, dhe ato si kanë rrugat atë sa të duhet dhe sa u mjaftojnë. Gjithë kanë kërkesa, po shumë në basë mundësime që janë. Je vetë aktivist, ke qenë aktivist sindikalist, edhe ajo më befasohë më të përë duhet dhe roni dhe pushtetit. Jo, nuk e duhet në pushtetit. Jo, më në qofë se më ndojnë mjekë që janë rogat, nuk u mjaftojnë, dhe janë shumë dastike, le të bëjnë grevë, unë do dalë me ta. Unë i pari do dalë. Edhe unë përseri, jam mjekë, se nese do këthejmë përseri, do punojnë mjekë. Po do t'jemi edhe këshjent, në shoqëri vetëm mjekëve të rritën rrogat dhe të tjerëve jo. Motre fillestare në start. 26.000. Mos, doktor, mos, doktor, mos, doktor. Lutëm, vetëm pak. Ashtu? Po. Së është edhe aqë. 16. Infermieret cilët tani... Edhe ashtu të imbajmë ne të infermieret, digjo, infermieret të cilët tani bëjnë kontrata. Së duhet jetë 16. Infermieret që bëjnë kontrata tani në patronaj. Unë nuk di qëfar thëmë, so nuk i di pagat e motrave. Doktor, ne kemi infermieret që ka në shkryn kontrat punë, do me thonë është 16.000. Shumë, nuk është dhe të shkurë, se dolem jashtë nga tema. Dolem jashtë nga tema, unë shkurë dhe të jashtë të përfundojmë. Urnani, po, se minuta ka shikin, ta tim shumë gjithje, po. Ne jemi shumë lartë nga ata 100.000 që na i premtoj kryeministri, deri në fund të mandatit. Dhe nuk e di me cilën dinamik, aritmetike, nuk e di cilën termin të përdori, se dhe të arijet ajo. Ne kur folin si punëtor, mjekësor, do më thonë, asim për të ardhur atona si roga. Pjesa e kujdestarive, nuk duhet t'i fusim ati, se ka mjekë të cilët nuk kujdestarojnë, edhe nuk duhet të, ne duhet folin për ne të roga. Po, është kërësisht temë tjetër. Ne sot kemi ardhë për një debat, dhe më thamë, pjesa e pacientit. Edhe pak këse analizuam gjendjen, që po e gjenerojnë, dhe më thamë, këtë se me të tepë nuk jam në anën e pacientve ose në anën e juaj. Më pajtohemi, dhe më thamë, bëhet fjallë për kushtet. Po, neutrale. Kushtet ku punëtori... Shtë të thëtë që edhe mjekët nuk janë, dhe më thamë, të pagavushëm. Mjeku ku punan.
kemi mjek shkëlqyeshëm këtej, po kemi edhe mjek të cilët ndoshta të pakënaqur nga puna, nga kushtet, nga puna e natës, reagojnë në mënyrë të palakurshme ndaj pacientit. Numër 2. Sjellja, kultura që e përmend edhe një prej Syria besimi definitivisht duhet. Syria e besimit duhet. Ne jemi për pacientët këtu. Ne punojmë për pacientët. Ato s'kan faqe, janë rrugët. Mirë po, si e përmendi, çdo kush i pinesh ka familje. Mirë po, nuk mundemi të pajtohemi, për shembull, doktor, specialist, kemi ardhur në një situatë, në një drejtje që peshin e 50 ose 600 euro ta ketë rrogën, nuk flas për kujdestari, se ka dikush edhe nuk kujdestaron. Ka dikush me fakultete të tjera të cilët marrin edhe nga mbi 1000 euro. Nuk do të hyjmë në atë polemik. Ne kryesisht jemi të detyruar, dum apo nuk dum. Këtu pashë ka 20 mijë dena për motrat, ja për komentat, ama për shpalë. Pavarësisht se cilës shkallë, me gjithat jo që po zmanë. Jo, po nuk mundet me shkollë mesme dhe me shkollë të lartë të jetë njëjtë. A i dini se për shkak të kushteve dhe për shkak të ardhurave, bëj pa situatat, vetëm do t'ju tregoj një element shkurt. 20 mijë bazë, të dhëna të sigurta. Të dhëna të sigurta. Kontratë do bëjnë. Kontratë do bëjnë tani. Do ta kenë ata. 240 infermiere, cilat tani lidhin kontratë. Mirë, dhe do e kenë. Do na thirrish në një mision. Do e thirrin gjithsesi. Ta rrumbullaksoj temën ku çfarë ka, kemi vetëm edhe 10 minuta as çaj të plota. Domethën kushtet, të ardhurat e mjekëve, standardi mjekësor, domethën më e madh, ja, e dhëna evidencën e saktë që e kemi deri në fund të gushtit të këtij viti, neve na kanë lënë 160 mjek. 2018-ën, 218 vjek. 2017-ën, dikundi 194 mjek. Mos flas për 2016-ën. Në evidencë jemi se jemi dikundi 7000, realisht nuk kemi edhe 5000 mjek në Maqedoni. Ku shkojnë doktorët? Ku na shkojnë doktorët? Normal, ata nuk shohin perspektivë më. Nëse vazhdon ky standard, foli për mjek, po edhe për motra. Më thanë, parashtrohet pyetja deri ku dhe të mrim dhe sa dhe ta kemi ne kapacitetin për këtë numër të pacientve të cilën e kemi në shtetë. Nuk di si do e zgjidhni ju mje këtë gjendje juaj. Përmendi, kemi deficit anesteziologëve, të infektologëve shëndetësore, se duhet ta zgjidhni këtë problem, por do të kisha dashur dhe me thënë që pacientit të vuan nga këto mos marveshje të juaj që i keni mjek me institucionet relevante, do me thënë me ministrin, qeverin, apo ku e di unë si... është komplekse që është e ikjes së mjekve, naturisht që është primare. Se jo vetëm në Maqedonia, po ikjen edhe nga vendet tjera të Balkanit mjekat. Aty desha dalë, është primare pra të ardhurat, më jam dakord, por është fakt që ka një ngritje. Përmendet pacit rëkëm të këtë. Në ikin mjekët edhe nga Kroacia, ikin nga Serbia. Dhoma e mjekve, sindikata... Absolutisht, janë bëllun edhe partë dhe spitale edhe në Kroacia. Kështu që është një fenomen tjetër për një mirëqenje më të mirë. Por, kuptohet që rruga, të ardhurat janë baza ato që do vendosin për një. Ja, relativizimi i situatës edhe krahasimi atë që ndodhë në Kroaci, ne me gjithat jemi në Maqedonia dhe ne nuk kemi kapacitetin e një Kroacia që të mund të përbalojmë. Kemi një situatë jashtë zakonisht të randë, jashtë zakonisht të vështirë në shëndetësi, mos t'i bëjmë qef vetit, po që se nuk ndërmire në hapa radikal të ngritjes së cilësisë, duke fillu nga arsimimi, a i mesëm për motra edhe punëtor tjerë në shëndetësi, rritja standardit, duke ndryshu edhe sistemi i cilësi së arsimit edhe në shkollimin e lartë. Edhe funksionimi gjyqësorit. Po, funksionimi gjyqësor është alfa edhe omega e një shteti. Edhe në dërgjit e shkushmëria dhe përgjithsia, vjedhin rëshvet të marin në shëndetësi. Denoncoje, ne kemi pranodës mjekve komisionet posaqme, po, njërë përcenca, ne kemi gjithësi, ne kemi prokurori, ne kemi ato. Ne nuk mund të lujmë, ne në shëndetësi nuk mund të lujmë, mund të lujmë rolin e prokurore. Më flasë për vete. Dhe më thënë e pranoni edhe ju që kemi mjek të përshemu po ka, korruptuar, që ma dje dhe terminin e blenë, shumë shpejt linjë një termin normal, mi po ajo duhet të denoncohet, jo me fja. Po flasë nga ato që i kanë dëgjuar nga pacientët, e po, tregoni këtu gjëra, çfarë duhet bëjë një pacient që nëse mjeku i kërkon para për të kryer një shërbim mjekësor? Po, hup vullnetin, si ne që do ta hupim vullnetin, nëse dikush i na sulmon, ashtu e hum vullnetin edhe pacientin. Jo, jo, se do shkon e tankohet e di se nuk fiton kur gjë për kësaj. Jo, jo, nuk është më me ditë, ai që jep, ai mund të denoncojë.
Dhjerën hapër e kam njerë në odën e mjekve të punëtorëve shëndetësorë dhe në odën e mjekve dhe në odën e punëtorëve shëndetësorë. Kemi komisionit posaçme ku ne i regulimatuar. Mirë po ka dhe organe të jetojësisë dhe të përkurëmës. Nuk mund thuat se të gjithë që bajnë mandilë dhe duke fillu nga ajtë e dhera, edhe të mjeku kresor që marim. Po, duke qashtu shpe generalizohen atë shumë të... Po, jenë përgjithë. Ne kam një bindje se generalizohet. Se ashtu përfitum. Ashtu kam një bindje se generalizohet edhe mbështetet. Ashtu në dëgjut edhe në dëgjusin si ta. Jo, e dëgju, jo, rasisht unë i lëshova linja telefonike që mos delë që edhe me thënë unë akuzoj mjekët ose unë shpiku diçka. Se janë këtë tema cilat po flitet. Ne duhet të debatojmë për këtë. Edhe nëse nuk flitet këtë tema, raporti mjek, pacient, pa qeter të përmisohet, pa qeter të regulohet. Gjithsesi duhet të regulohet. Besimin duhet të kemë pacientët të na. Pa qeter ai besin të rikthehet të na. Si do ta rikthej? Ne do ta rikthejm, jo pacientit, nuk mund, ne do ta punojm që pacientit të na besojë. Për të punu duhet komoditet të puna nuk dhe kushte pune. S'ka faj pacientit. S'ka faj pacientit. Jemi të lidh. Po, po. Jemi të lidh. Nëse ke vetëm një dhomë pune, nuk mund është ti shërbesh 100 vjet për një herë. Kushte, më thamë të ashtu. Te kushte. Te kushte. E për mire, në kushte dhe standart. Nuk më përqen vendi punës ku punoj unë, unë o mund të punoj, o të largohem. Nuk më ka faj pacientit që vjen atë. Me gjithatë them, kur punon me një dhomë pune, si që jemi ne në kirurgjinë në Kërçof, është vetëm një dhomë, një ambulantë. Dhe aty bojmë intervenime, aty bojmë lidhje, aty bojmë raste urgjente. Minister, vetëm pak, nuk ke spitali në Maqedoni që motrat medicinale nuk jenë të ngarkuara me orë tepër, sidomos do gjatë verës, mungese personelit. Ej, kjo është një bunarë. Ju që jeni marë matë përgjithësi që keni përpara timonit si pushtet shëndetësor të bënë atë keni shumë për të bërë. Dhe të keni përkrajnë e sindikatit, dhe në fund. Mirë po, kove të fundit në nashkaloni edhe neve. Ministri Filip Qep dele dhe thotë, unë jemi në gjithë jemi në kontakt me sindikatit. Në herën e fundit një anarë jemi pa, edhe kërkojmë të kyqemi në këto procese. Ta nashkaluar, nuk e di pëse, është edhe interesi për shtetit, nuk është vetëm interesi. Gjeni mënyra si ti impononi. Unë të them si të organizoni, po unë të them, Jakub po të them. Di organizoni dhe gjeni mënyra, unë jam anën tuj. Po nuk mundet, dhe më thonë, ministria, vazhdimisht, dhe më thonë, të servoje dhe të ofroje para, sepse ka edhe segmentet tjera në shoqërin tonë, ka edhe, thashtë edhe njërë është arsimi, është gjithësia, janë është përgjithësia, cilë ka nevoj për ngritje pakës, a do të reflektojme dhe aty. Me gjithse, më ndishme, përndaj edhe është imponu situata e tilë dhe po flasim për këtë gjithë. Më ndishme është sektori i shëndetësisë. Jo vetëm këtu, po edhe vendet që në mund pak më përpara. Po përndaj edhe po bëhen këto gjëra, edhe këto ngritje e këto gjëra, po bëhen, dhe duhet më bëhen. A është mjaftë, së është mjaftë, duhet e kërëm më shumë. Unë nuk thash që, o, tani mje këtë, jo, janë largë asaj, për të mbajt mjekët këtu duhet punoni edhe shumë, si ministri, si pushtet, po është e vërtej që duhet punoni edhe më shumë. Ka një kamë një realitet tjetër, askush nuk i numron ekipin mjekësorë, se mjekët vetë si mjek janë bartës të funksionet. Askush nuk i numron në të tjerët. Ju them edhe këtë ministri, ishim në prill ishim ministria shëndetësisë Gjermanisë që kërkon të jenë informuar. Që kërkon të punëtorët cilët për asyje të pushtetit shëndetësor, nuk u arritë marveshje, ma ato që të bëhet. Mirë po, ajo vetëm bëhet pëngesa, ikin me të madhe dhe të ikin, jo vetëm qështja materiale dhe rrapur. Besoj se i përmendet qështjet më kryesore për cilat mendoni se, ose cilat mendoni se janë shkacet ose generator të kësaj situate momentale, këtu përmendet të pagat, kushtet, humbja besimit, por ju lutem shumë shkurtimisht cili do qoftë prej jush një mesaj apo një këshir në adres të pacientëve tanë në aspekt të kësaj teme për cilën folëm. Qëfar ju flenë në shpirt në faktë dhe por në adres të pacientëve, se besoj se pacientët në shikojnë. Qytetarë. Se jemi krejt fare në fund të emisioni. Urdhoni me një mesaj, me një, qëfar është ajo që për këto dy tema për cilat i përmendëm, ju flenë në zemër dhe doni të ndani me shikuesit e provitës, qofshin ata mjek, apo qidomës pacient, qëteta. Urdhën një shkurt. Anë do të emisime. Rikëthimi besimit bëhet
në mënyrë reciproke. Nëse pacienti e respekton mjekun, ashtu edhe mjeku duhet të respekton pacientin. Mirë po pacienti duhet të kuptoj se mjeku vendes përgjendjen shëndetësore në atë moment se si është, edhe duhet t'i beson në momentin e deklarimit të ti. Nuk duhet të bëne kërkesa të veçanta, po duhet të veproj simbas rekomandimit të mjekut. Besimi duhet jetit ndërsjelt, ase si mos pajtimin e ti nuk duhet të shfaqe me nervozitet dhe të nxjerë në sun fizik ose sun ofendim verbal ose diçka. Gjithë gjë bëhet me respekt. Edhe mjeku atë, kush e di sa i keq ti, kush e di sa sjellje të keqe, mos ke edukat familjare, ai më një herë do t'i dalë kashi. Zotë ministrë, shkorti ju lutë, mesaj. Mesajë i është kjoj, në më hënë, edhe nga pozicioni i mjekut. Për kësa i rrave si zëvendës ministrë. Për edhe si i zëvendës ministrë. Nga pozicioni i mjekut, për sëri i theme dhe njerë, ju gjithmonë keni drejt, për dheri sa nuk ngrit një dorë mbi mjekun. Nga pas parasysh, përse keni ardhur, në më hënë, të ambulanca. Por, për një moment, në thonë, keni mendjen që edhe ne jemi njerës, si kurse ju, edhe ne kemi probleme, qoftë të karakterit të punës, qoftë edhe familjare, po qoftë edhe kozë gjatë së orarit, doktori mund dalë nga sala operacionit, është i lodhur, si ka shku mirë, diçka, del i lodhur, dhe nuk është, dhe nuk mund të ketë edhe sjellën dhe disponimin si me pacientin e parë në ora 8 edhe matë në ora 3, në ora 5, apo 7, as dite. Por dhe ta keni farë më njërë për i moment e datë për parasysh, por gjithmonë themë jemi ne ata cilët duhet të menagjëm situatën, si mjekë, kurse Ministria Shëndetësisë akoma ka më shumë për të bërë, duhet të krijoj kushte të dy palëve, pra edhe personeli shëndetësor edhe atyre në anën tjetër të sportelit për pacientëve, cilët të punojnë në kushte adekuate në mënyrë që mos kemi gjëra të tilla pra sa më pak të ndërse. Këto janë ato që gjenerojnë këto gjëra. Në aspekt të një infermiere shumë shkurt ju lutem se edhe ashtu hyra në termin të... Do të kësha apelu deri te Ministria Shëndetësisë të punohet në kuptim të përmisimit të kushteve, që të mund të abojmë punën me përkushtim ashtu si që neve jemi betuar, kurse tek pacientët një lutje që të kemë besimin tek neve dhe normal të din edhe ata obligimet që kanë të shëndetësisë. Përfaqësuj si sindikat, ku numri i madh i mjekve. Në shkurt, çdo punëtor i cili është i inkuadruar direkt ose indirekt, ose është antar i jonë, a me parasysh edhe mështje së ndarë sindikat. Ne si sindikat do të bëjmë qëmos që të ngritin gjendin socioekonomike dhe cilësi në shërbimeve në shëndetësi, thras të gjithë se Macedonia ka punëtor shëndetësor shumë të fort, shumë profesionist, shumë të mirë, mos përdori dhunën, negativitetet ti denoncojnë se me dhunë nuk arrijet asgjë. Përgjithësia më e madhe i bjerë për situatën e krijuar, edhe incidentet që eventualisht e krijuar, është të ne, po edhe një pjesë përgjithësisë ta kene dhe vetë me sjevën se. Me gjithat, në qofë se një punëtor shëndetësor është i friksuar nga dhuna, verbale apo fizike, nuk e di si dhe ta jape kontributin e vetaj për shërimi. Ashtu. Ajo që ne e kërkojmë në punë në rrugët zyrtare në pushtetit, që ne të kemi trajtimin e personet zyrtar, kemi biseduam pak për para, kemi dualizëm në ligjin penal, jo në ligjin për shëndetësi, po ashtu me radhë, edhe pse mendimin personal, po edhe i sindikat është se generator kryesor i kësaj krize është ai ligji famos i për mbrojtje shëndetësore i cili duhet jetë dalë jashtë kufi, jashtë ne kemi dhënë procedurë për ndryshim ose për prurje në shtetë. Realizohet po zbatohet. 3 vjet nuk ka disponim politik, me gjithatë nuk e bëjmë ne atë, bën politika. Duhet që ndërpres këtu, t'ju falenderoj që ndatë ko, erdhët këtu, u munduam ta trajtojmë këtë temë për të gjetur në një farë mënyre, një ndonjë zgjidhje për të kthyer besimi pacient-mjek, apo respekti ndaj mjekut, po pse jo edhe respekti mjeku ndaj pacientit. Ishte kënaqësi që kemë në studio, ju faleminderit që e mundësuat realizimin e këtij emisioni të parë të këtij cikli të 14. Faleminderit. Për kontributin që edhe ju e jepni gjithmonë për shëndetësinë. Faleminderit.
Ndërkohë që ju e shikues të nderuar, ju falemderit dhe ju falemderoj që qëndruat me këtë emision të parë të këtij cikli. Besoj se si deri tani, si pothuajse 14 vite të plota keni qenë me emisionin Provita. Unë shpresoj se edhe më tutje do kontriboni duke na fshilluar, duke dhënë vërejtjet e juaja e kështu me radhë normal përmes linjave telefonike apo përmes rrjeteve sociale, pra Provita TVM2 e kështu me radhë. Besoj se patë çfarë të dëgjoni sonte dhe ju lë takim të sërishëm të hënën ardhshme me temë dhe të ftuar të tjerë. Deri atëherë, mirëmbrëmje.